Zonja dhe zotëri, mirë se erdhët në fluturimin nga Dubai në Tirana. Hej, të mbera me sa prapa dhe me në video. Për momentin jemi në Dubai dhe kena mu nis për në Tiran. Edhe unë sot do jem në cabin crew, do jem stewardess. Edhe jom këtu me Alin, po Alia është me një flight tjetër, unë me një flight tjetër. Kështu që ju nëse doni me pa ma shumë video me Roblox, atëre doni me shku me bo like me në rani. Nëse vinë sa 500 lajka, kena me vazhdu me fluturu. Jo me fluturu. Nëse vinë 500 lajka, kena me vazhdu me lu këtë lojan, miq të dashur. Kështu që i keni 5 sekonda për 500 lajka. 1, 2, 3, 4, 5. Mirë se erdhët, Summer Family, nëse keni bo like edhe subscribe. Kështu që Të gjithë mbylleni, ju lutem, këto kabinat, zonjush, a ka mundësi rripin? Po, zonjusha, po, Alia është me një flight tjetër, unë e flight tjetër se Ti shile që ata ti Levelin që të e vogël e rripin, ti kena. Së bazë zake, edhe ti bën S'po muj me ngajt. Skip taxi, kapiten, jemi gati për nisje. Po, ula me herë mos tani. Unë jam Tash. në gate 3. Unë katësh. Veç pak, se unë nisëm. 3, gate 3. E kam një announce, Zonja dhe zotëri. Kush ulet? Okej, mi që dashur, jena të i mena në aeroplan. Unë jam në cabin crew, qysh po muni me po. Alo, se nisa? Tash kena mu nisna. Ja, unë Përshëndetje. jam nisë, shok, unë rrugës jam. Napkins pasna. Qa o puna me qëto napkins? Napkinsa do shmishni atë gjithë. Mos të harrojmë. Nal, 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 nal. Hajdeni, hajdeni, erdhen pilotat. Që e paketa dhe që të që Me farë njerës jam të marë. Pakete lavashkës. Prit kjo, Zonjush, a munësh me që tavolinën, të lutëm, faleminderit shumë. Shka po dani me pi? Ti uj, ti. Këtu do mi me mshel këto, këtu do mi me A, ti mshel kafe këto, po doni? këtu do mi me mshel qëto, Edhe një chips këto e, kështu, mere, këto ja. kështu, këto është kështu. A janë kejt, a më fal, teta, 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 oj, teta, teta. qu! A munësh me që tavolinën? Po, faleminderit shumë. E, qa po bën ti këtu, ha? Shka po dani? Dreqi i vogël. Kako? Merre. Që të nelt? Ti merre një chips. Oho. Shumë problem me qëta njerëz, Ali, s'di. Shumë, shumë. S'po du me punu ma. Nuk po du, Oh, oh. nuk jam të dasht me punu ma kështu, Ali. Oh, A më din, presh një motor, më presh një motor. 205 O, mijë kena euro. me ro, o, kena me ro, o, më presh një motor. Pa shka më presh motorre. Vallai më presh motorre. Veç pak t'ja ndrojna ngjyrën të bojna kejt purple qështu. Mayday, mayday. Kostum Mayday. paska. Sa s'po mushna kostum. O, water landing të bo, o, adem, me fluturem dit, o, e disha që s'ba me i, mu bo, stewardess, po ti, o, hajde qu, o, që të rripit, O, që të life jacketën, që të life jacketën, se na, kena me ra në ujë, krejt, që të më shkoj të bati, as dini në ta shka, E lëshojna edhe muzikën pak. Mos bë panik, Ali. Qet, Kush, Ali, po, pa ra, panik. Po s'ka dert se Pa panik, pëson. pa panik, pa panik, pa panik, Pa panik. pa panik. Veç pak. Zonja dhe zotëri, mirë se erdhët në fluturimin nga Dubai në Tirana. Edhe sot do jetë një Sot do jetë. Veç pak, që të do në me kon. On the left you have two doors, on the behind you have three doors, on the front you have a toilet. Faleminderit shumë. Edhe po mi që doshur kena me mri në Tiran mërna 5 orëve, kështu që faleminderit shumë. Lirisht mujna mu bo take off, kapiten. Kapiten, bëhemi take off, jemi gati për take off. Rujnë ja shka, që mërë dili jashtë? Oho. Oho, Oh, para me në oh, kur kapiten, bita oh. shadhune. Motorat, Oh, motorat! Si kena kontrollu motorat? Qa ka këtu? Sans paska. Qunu? Qënën kam! Qën kam! Up! Po hyptenel aeroplani! Up, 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 Kështu. up, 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 up. Po qërë një herë, qërë një herë, çfarë pilote, çfarë pilote? LGBTQ+. Zonja dhe zotëri, jena nis. Faleminderit shumë. Dytën e nisa, Jo mëre, tash jem nis une. qysh desh tash se nisa? Jo ma, se ty ngajtje i pare, te katërshi, ja konë në të treshi ketë në fund. Ej, veç pak se s'ka me më punu tash WhatsAppi, Ali. U kry, hajtë shkru ma vën. U bo, shimi. Përshëndetje. Bac, qa deshte, bac? Po, bac, me në rani. Veç një sekund, bac. Ti je të dosht. Bravo. Ti edhe qa po don, edhe kafe, po, ja pra kafen. Edhe ti kafe, po, ja, oh, s'ko ka kafe kjo? Kafe ma, na mere kafen, të bëft mirë, I am okay. Qysh be, I am okay? Në gate 7. Inshallah se po mrrina mirë. Inshallah, fluturimi i inshallah, inshallah. Fluturimi i dytë si stewardess, Alia. E kena. Kalare të dytë dytin, a? Po edhe unë i dyti. Po që tash dytin ja, po? Jo ma, të paren. Oh! Qa u bo ma? Ah, tash të ti bjen ujë. Oh, wo, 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 kapiten! Wo, që ma nalë të koli? O, ku ku një motor veç? Ah, tash Që ma nalë, koli, koli, o, koli, që ma nalë, ej! Water landing, qysh ma? Ma mua. Zotëri, të lutem, mos bën panik, mos bëni panik, ju lutem. Life jacket, life jacket. Ju lutem, Inxhe, life jacket. Këtë ti të voglit ta muj mja marr. S'po mujna. Zoj, të lutem. Jena tu bo land në ujë, miq të dashur. Mos bëni panik, gjithçka është në kontroll. Keni me shku në shtëpi, mirë, shnosh e gjallë. Keni me pas dy kom, dy kra. Oh! Oh! Shuj, shuj. Oh, pa, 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 pa. Brakes, po s'kam ma brakes, a shofer për dokna. Oh, nuj. Miro, pështum, zonja dhe zotëri. Pasagjerë, mirë se erdhët në fluturimi jonë i dytë. Dilni jashtë. Pas, a pe hek qat, qat, qat kompjuter sa s'ta kuptoj. Heke, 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 heke kompjuter. Gjylmëria. Ej, o inxhe, qa e të prit këtu, a e të dosh me deka, e di që e depresive, mësën e kush në banjo. Hape derën. Hape derën. Qëshe. O, kuku uj, o, kuku uj, Ali. Qe, qe, skip taxi. O, s'kom life vest për veti. Po, ta jep tash. E, kapiten, jemi gati për e, nisje. Ju lutem niseni aeroplanin, se pedinti. Zonja dhe zotëri, ju kam thonë që kena me pështu për momentin këtu, kena me nejt një Ju lutem dy javë Tani jemi gati për take off. E, shumë shpejt do të mbërrijmë në në Tiranë Prishtina në kysmet Malishev. nga Prishtina në Malishev, fluturimi 5 minuta. E, unë jam nga Dubai në Tiranë, zonja dhe zotëri, gjithçka do jetë në rregull. Mos bëni panik. Fëmijën e ka marrë me veti. E zoj mundësisht fëmijën më e në gjim. So që më të më ta këqyrë gjinin, po. Family friendly, family friendly. Veç pak se u pas na ul në vend gabumun. Po pra, zonja dhe zotëri. O, veç na ko kam të shku, këta të nejt këtua. Tani jemi në lartësi mbi detare të Maqedonisë, hajde dhe të Malishevës. E, jemi gati për të shërbyer ushqimin. E, qa deshte ti? U, që muj mi ndru teshat, Ali. A deshte Pepsi, po. Që, pretzels. Ku i kom teshat? Ku i kom Oh. teshat? Trobolon s'ka më na dha. Oj, Ali, ku i ke ndru teshat a si ke ndru? Që kom ndru më alo? Unë i vesha teshat e femnav. E ku i more? Këtu mër, e ki fly with style. Po pra miq të dashur, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, s'po mujna me lu për shkak se nuk e kom atë aeroplanun e halon, nuk kom ja fluturime. Kom e bo hala fluturime jashtë kamerës, edhe kom e ble qatë aeroplan, edhe kena me mujt me fluturu. Faleminderit shumë sëmbera që keni pa qëtë video, mos me bo like, share, subscribe, edhe mu edhe Alis në titull e keni emrin e Alis do me thonë mjekroshi, klikoni aty, shkoni në channel tina, bëni një subscribe, këshyre një videon me aeroplana, edhe po pra, kështu që faleminderit shumë që e keni pa qëtë video, shifemi në një video tjetër, edhe Edhe, bye bye.